rozmarin dhe uthull molle, kura e thjesht që po i befason të gjithë me rezultatin. Ajo është një nga erzat më të preferuara të ambisave shqiptare. Qytetet e lashta të Egjiptit, Romës dhe Greqisë e konsideronin rozmarinën si një barishte të shenjtë. Në mesjet, rozmarina besohej të kishte aftësi të mëdha në forcimin e dashurisë mes një mashkulli dhe një femre. Ndaj ajo përdoret gjerësisht në përdasma dhe ceremoni. Ajo përdoret për të përmirësuar kujtesën dhe është e pasur me ushqyes të dobishëm për organizmin. Përdorimet e rozmarinës për shëndetin janë të panumërta, një prej tyre është edhe për përmirësimin e shëndetit të flokut. Në këtë video do të mësoni se si të kombinoni rozmarinën me uthullën e mollës për të dhënë flokëve shëndet, dëndësi dhe shkëlqim. Kura me rozmarinë dhe uthull molle për shëndetin e mirë të flokut tuaj. Rozmarina përmban shumë vajra esencial, të cilat e ushqejnë flokun nga rënjat e majat. Këto vajra esencial ndihmojnë në rritjen e flokut, rrisin qarkullimin e gjakut në rënjë dhe eliminojnë zbokthin. Uthulla e mollës nga ana tjetër është një produkt krejtësisht natyral i shkëlqyer për shëndetin e flokut. Ajo përmirëson shkëlqimin natyral dhe u jep flokëve një paraqitje të shëndetshme sepse ka efekt pastrues nga mbetjet e ndryshme që akumulojnë në rënjë. Kura në fjalë është shumë e thjeshtë, mjafton të vendosni disa degë rozmarine në një kavanoz qelqi dhe të ambushni me uthull molle. Lëreni të qëndrojnë së bashku për rreth 2 javë dhe tundeni kavanozin çdo ditë për të mundësuar përzierje më të mirë të përbërësve. Në fund të periudhës dyjavore kulloni lëngun dhe uthullën e aromatizuar përdoreni për shplarjen e flokut. Për shplarjen e flokut uthulla me rozmarin duhet të rretur në ujë. Në një gotë ujë duhet të hithni 4 lukë gjelle nga uthulla me rozmarin dhe pjesën tjetër të gotës mbusheni me ujë. Këtë sasi ju mund ta hithni edhe në një shishe spërkatëse ose ta hithni direkt në flokë pasi keni larë ato. Nëse keni flokë të yndyrshëm, duhet të përdorni më shumë uthull dhe nëse keni flokë të thatë, më pak. Pasi ta keni hedhur mbi flokë, masazhojeni skalpin dhe mbajeni tretësirën për disa minuta. Ekspertët thonë që nuk duhet të shqetësojeni për aromën, sepse ajo do të largohet sapo flokët të thahen. Këtë trajtim mund ta përdorni një herë në javë.